prej elementeve që rruste kanë shfrytzuar shumë bisedimet Kosovë-Serbi, në fakt i kanë shfrytzuar për mësë me ndodhë një marveshje finale. Sa i përket kishës ortodokse, edhe mësë të meret kjo të ashtë që një sulm ndaj aspektit religiosën, asë kemi bodi diçka kunder fes ortodokse, po, absolutisht në asë një rëthonë. Për institucionet... Po, na kemi po. Folë se si përdoret kisha ortodokse për arritjen e qëllimeve politike të Rusisë, dhe kemi tentu që ta argumentojmë. Kemi marrë, dhe më thonë, këta priftrin nacionalistë, ultranacionalistë që kanë qenë në rajon, dhe cilët në fakt se si ata e bojnë atë aspektin propagandus shpirtënor, një farë forme, për t'i bindur njerëzit për rolin e madhë, ose për fuqin e madhë, ose për aspektin e lidhjes emocionale që e kanë me Rusinë, kryesisht popoj slavë, që do mos malazezët, sërbët e tjera. Ne kemi fillojmë këtë të katër, misionin e katër, dhe kemi fillu me mallkimin për posa aty në pamjeve ku Arkoni merë pjesë në promovimin e kishës të të universitetit që i kemi, merë pjesë një krye kriminell, dhe më thonë, është një kriminell i të mërshëm, merë pjesë në atë, dhe më thonë, sa kanë qenë të lidhuna e kisha, sa ka qenë e lidhë me politikën edhe me grupët paramilitare, se parapolitike, si shka qenë Arkoni. Edhe kemi filloj me mallkimin që amfilohje, atër patriarku amfilohje, i cili tashmë kom pas e me qëllu gjalla i kur bëhet kjo emision, se kur e kemi fillu në emisionet, a i ka qenë gjallë. Po tërë ka vdes prej Covidit, vitin e kalum. Mallkimin që ja bën popullit malazez, se cilit malazez, edhe më thoni bën e mallkon, i cili nuk është i, që më thoni, besushëm për nënën Rusi. Më thoni është, ta është paramena një udhëz fetar me mallku një popull për shka për një qështje, dhe më thonë, në fakt, udhëzit fetar e kanë të kundër të në, dhe më thonë, mi uru popit, jo mi mallku popit, dhe më thonë është. Po, dalim të, dhe më thonë, ideja, se pytja pak më humbe, që shë e për... E kundër përgjezja. Po, kundër përgjezja e jonë, po. Po, në fakt, se nasi, na jemi vendi vogël, edhe dhe vendet tjera të Balkanit janë vendet vogële. Unë menoj që duhet kriot një strategje për bashkë gjitha vendeve të Balkanit, në gjitha fushat, unë njës për aspektit siguris, diplomacis, edhe propagandë, dhe më thonë, të lajmeve të rajshme, propagandës. Jo, do të kriot një strategji edhe veprime konkrete se qysh me u qasë kësaj problematike. Njërë që njerëzit edhe nëse ledzojnë lajme Sputnikut, Russia Today, ose tjerave media cilat, të më thonë, mund tjenë dikuara një formës e një tjetër, që t'i marin me rezervë. Se cilë informacion në njërë që mos të kriot percepcioni, ose gjithmonë filloj të kriot një percepcion moral për situatën, e jo një percepcion i rajshëm për situatat cilat pastaj duhet vite që triparohen. Qështë përna ndodhë edhe neve sëtë, më thonë, në tash jemi këty një situatë cilën përdu të vite tona kanë më nashku dheri sa të bim prap në diska që nështë ta kemi qenë 2008, në kërë kemi shpallë pavarësinë, nëse... Nëse dhe majrët. Po, me... E kjo nuk bëhë, edhe kjo bëhët me partnerë tonë, sigurisht. Po. Me partnerë tonë, sidomos Shtetet e Bashkuarat Amerikës, po edhe të Bashkimit Evropian, përshkak se ata kam përvoja tila, sidomos me ekspertë NATO-s. Kjo ishtë dashtë me qenë një prej veprimeve të para që ishtë dashtë me ndërmarë vendi jonë, institucionet tona në këtë rast, po jo vetëm tonët, edhe të Balkanit përëndimorë. Në thash, jemi vend shumë i vogël, që më mujtë me e bëtë diska shumë të madhe. Na kemi të nëtu, kjo është një ndoshta, një prej formave. Një prej elementë, një kontribut shumë i vogël në këtë rast, që me vedisu njerë njerës, dhe masa ne më ullë dhe me diskutu dhe me folë për këtë qështje.